për çdo punonjës policisë shtetit, i cili do të rezultoj që të ketë pasur akses në këto rrjete e komunikimi, qoftë EncroChat apo Sky, do të përjashtohet nga policia shtetit, edhe në rast se në ato komunikime nuk është rezulton të ketë një aktivitet kriminal. Ndërsa kam kërkuar që ndalohet rrepsisht që një punonjës i policisë shtetit të ulet një kafe, apo një restorant, apo gjetk me persona me background kriminal, kjo vlen edhe për këto takime virtuale me botën e krimit. Ky është një moment i rëndësishëm shumë. Nuk e kemi fare për le themi skup, po në çdo top story kur kemi gazetar kronikës dhe profesionist pyesim çfarë po ndodh me spakun, sapo zbulohet nga dosjet e tjera. Ju keni shpërndar një formular vetë deklarimi në policinë e shtetit që policët të vetë deklarojnë nëse kanë përdorur telefonat e inkriptuar ose jo, dhe deklarimet e tyre kanë qenë pothuajse zero. Në DNA-n tonë janë zero, kanë deklaruar ka që kanë përdorur. Ka një deklarim që kanë pasur? Ka të tillë? Po, është një, tani jam po mpyesni. Jo, që ta dëgjoja se më dukse u mbi vendosa në kolegun tuaj Ferhati që bëri kokën shumë se si na ka shpëtuar kjo informacion. Jo, drejtori i përgjithshëm na ka thënë që asnjë tani un kam 3 agjenci lizbatuese në varsinë time direkte. Në njërën për e këtyre 3 agjensive lizbatuse, të cilat janë nështruar këti vetë deklarimi, njëri për e këtyre ka deklaruar dhe ky është larguar nga kjo agjensi lizbatuse. Dhe mos harroni, unë dhe në fakt zonja Duma nuk ka qenë aso kohë në parlament, edhe në kuvendin e Shqipëris për politikanët kemi miratuar diska të ngjashme. Formularin e dekriminalizimit të famshëm. Pra, ky formular i vënë në dispozicion punonjësve të policisë është një vetë deklarim. Kam gjuar shpesh herë dhe sinkroni që morët është një pjesë që lidhet me, pra, kjo ka qenë atëhere. Kam gjuar shpesh edhe në studion tuaj, edhe mbrojtës të drejtave të njeriut. Javën e kaluar kam qenë në Europol, ku pjesë e këti diskutimi, sepse falë Europolit, ne jemi në kushtet që t'jenë zbuluar dy dhe ndoshta mund t'ket dhe ndonjë aplikacion tjetër në të afër, shumë afër, do më thënë. Në këto dy aplikacione, to nuk janë që mund t'a downloadosh në mënyrë të thjesht, si që ndodhë shpesh në telefonin tuaj, pas një pages ekstra, por duhet t'kesh një telefon të special, dhe të kesh të paktën në njërën prej tyre një qera apo fi mujore që shkon diku te 1500 euro. 1500 euro? Po, njëra prej tyre. Pra, një punonjës policie që ka pagën po marë një shef komisariati 84.000 lek të reja në muaj, duhet paguaj të paktën 2 rroga mujore për të pasur shërbimin në një muaj të vetë. Po si urda këtë përdorë për 2 javë? Ju lutem. Sa ju rezulton se e kanë, pra? Ju lutem. Tani, kjo është një prej atyre të çështjeve që kanë përbëjnë për mua, po jo kjo të çështje. Por, krye kapitulli i kësaj çështje, që quhet për mua procesive të pastrimit të policisë shtetit, është një prej sfidave më të mëdha. Kam pasur mundësi të flas me pothuajse me pjesë të madhe të kolegëve të mi europian, jo vetëm këtyre në Ballkan. Dhe vërteta është që nuk kam gjetur ende një prej ministrave që të më thotë që nuk kemi pasur në policinë tonë, ose nuk kemi policinë tonë dyshime apo hetime, apo punojës policie të arrestuar për akses në këtë. Pa dyshim që është një problematik, sepse vërteta është që përfshirja e policisë në kudo, në marrëdhënie me grupet kriminale është një prej sfidave të mëdha të kësaj organizate. Por unë mendoj që hapi që kemi hedhur ne si Shqipëri dhe duhet ju them që shumë shpejt edhe policitë të vendeve të tjera fqinje dhe jo vetëm do ta marrin këtë model, pra hapi që kemi hedhur me agjencinë e mikqyrjes policore për të krijuar një proces të parë vetë deklarimi, sepse e vërteta është që
edhe mund të kesh pasur komunikime, madje mund të kesh pasur këto komunikime kriminale, por është shumë e rëndësishme që gjithë këto komunikime të dokumentohen me veprime dhe Eni Ferati është këtu edhe si një njohës i kësaj. Duhet të dokumentohen edhe me veprime tjera. Në një prej dosjeve pa përmendur dosjen, do mos më kërkoni ta përmend. Fati i hetimeve është ndërlidhur me punë të kryera ndër vite, të cilat, ose le të them punë hetimore të kryera ndër vite, të cilave u erdhi në ndihmë për konfirmimin final pikërisht një pjesë e komunikimeve të zbuluara në njërin prej aplikacioneve. Un kam shumë besim që provat e ofruara nga Europoli për komunikime të tjera ndaj grupeve të tjera kriminale, të cilat fal punës të shkëlqyer profesionale që bëjnë prokurorët e prokurisë posaçme, ne të kemi shumë shpejt edhe punojës të tjerë policie. Para se t'ia jap Enit. Po. Sot jap Enit për këtë çështje. Edhe antarë apo drejtues grupeve kriminale. Rastet e dosjeve metamorfoza na tregojnë që punojës policisë janë të përfshirë. Na tregon rasti i Lezhës që një krye bashkiak në detyrë ishte bashkëpunues me krimin. Na tregojnë ato dosje që hapen që kemi. Sa i bini kaq larg sot. Po. Agjencia e mikqyrës policore ka pezulluar dhe ka gjukata me vendim në gjukatës dhe është ngritur akuza për korrupsion shpërdim të tyre ndaj 5 punojës të policisë. Po. Në këto 200 ditë keni 363 punojës policie jo. O të arrestuar o të pezulluar. Kur unë ditën e parë kur erdha në krye të kësaj ministrie thash që unë mendoj dhe dyshoj se nuk ka një bim narkotike që të lulzoj pa një punojës policie që bën sikur se sheh, apo një shef komisariati që kthen kokën dhe bën sikur nuk e di që është një parcel me kanabis, këtë gjë e kam vërtetuar. Ja. Mos, unë nuk kam ardhur këtu t'ju them që shiko tani, erdha unë të 200 ditë gjithçka është rregulluar. Unë po ju them që falje dhe mbështetjes së Europolit dhe këtyre strukturave. Falë mbështetjes saj majorance që më ka sjell këtu. Po. Ne kemi një qasje për jo. Ta çuar përpara këtë proces dhe pastrimi. Në logjikën e kësaj qasje unë ju pyes dhe ju them, ju shpresoni që ata ta vetë deklarojnë nëse janë pjesë e krimit ose jo? Një, pra është pyetje logjike, jo? Të lutem, për mua ndërkohë që e dini që ky vetë deklarim, ky vetë deklarim është një çark. Apo shpresojnë ata që do shpëtohen duke thënë se mos pra, kush është negociata se mos pretendon në njëri këtu që un të kisha ndonjë dyshim që do deklaronin ata që kanë pasur. Pikrisht, prandaj sikurse nuk deklaruan si strategji hipokrite. Sikurse nuk deklaruan politikanët që kishin pasur dënime të mëparshme për mua. Dënimet e politikanëve te formularit e kriminalizimit dhe aksesi i punojësve të policisë në këto apo në të tjera si këto. Në të tjera si këto. Dëgjoni. Në këto muaj ne kemi policia e shtetit fal bashkëpunimin me agjencitë e tjera lizbatuese kanë arrestuar drejtues komisariati të cilët kur ne kërkonim të ndalonim persona shumë të kërkuar nga drejtësia, ky person shumë i kërkuar nga drejtësia, transportoj me makinë nga gjendej pranë, për të mos dhënë detaje, gjendej pranë, shëtiste me makinë, shefit komisariat. Si thash.